Skuadra Shkodranë do zhvojë në deshjën e dytë mitësore në kuadrët për gatitjeve për sezonin e ri futbolistik. Të mërkurën që vjen, ajo do të ndeshet me ekipin Malazes të deqishit të Tuzit. Edhe kjo ndeshje ashtu si ajo ndaj Zetës, do të luet në stadiumin e qytetit të Tuzit, dhe e cilit janë shprejor të gachëm të japin dyërt sa erë që të ketë nevoj Shkodranët. Deqish ka fituar të drejton për të luetur në Superligën Malazese dhe ka filluar për për sezonin e ri dhe për këtë arsye, Prova ndaj vlasnis do tjetë e para për të. Takimi do të luat në orën 18 dhe e kuptohet që do t'i vlejtë të dy ekipeve për të parë se ku janë. Tërneri Zmiani do të ketë sërish mundësi të testoj futbolistet e ti për të parë se që farë ka korigjuar në krasim e ndeshjen e parë. Ato të luajtur ndaj zetës dhe të humbur me rezultatin 0-1. Nga e hëna do të një spuna më me intensitet në përgatitit e ekipit të vlasnis dhe me që a të zhvloj nga dy seansa në ditë. Gjatë ditë vënvijim, nuk përjashtuat mundësia që të ketë sërisht ardhjet të tjera në skuadrë dhe e prandaj testi miqësor nda i do të andimoj trenerin Zbiani për të kryuar një ide më të qartë për këta futbolist nëse ja vlejnë të imbaj në skuadrë apo të këthejnë brapshtë.